Në qytetin e Lushnjës përdashtit mbushën plot e për plot stadiumin për të parë takimin final të Kupës Republikës në futboll ndërmjet skuadrave Traktori Dinamo. Një pjesë e mirë e lojtarëve të traktorit janë të rinj, ndërsa mbrojtësit e fortë e të sigurt në goditjet dhe në kapjen e topit. Minutat e para të lojës kërkojnë ambientimin e të dyja skuadrave me terrenin e vështirë dhe erën. Në pjesën e parë, ekipi i traktorit veproi drejt, duke luajtur qetë dhe me pasime në kuadrate, me synim të mbanin sa më shumë topin në këmbët e lojtarve. Në pjesën e dytë, loja u zhvillua në përgjësi e mirë, por që të dyja skuadrat nuk arritën të shënonin. Kjo loj me ritëm të mirë, por pak qartësi manovrimi dhe pak kombinacionet bukura dhe akoma më pak raste shënimi. Dinamoja, veterane e kampionateve të kupave në futbol, e meritoi edhe këtë radh Kupën e Republikës për të nëntën herë, pasi ndeshjen e parë në Tiranë e kishë fituar 1-0.